Ja erdhi shefi, po më kërkon të marr masa për të heq plasmasin urdhëro. Ja. Popa 21 janar policat e Edi Ramës. Policat e Edi Ramës në 21 janar nesër do dalin me lot krokodili për të qarë për protestuesit. Opa ja. Ja banda. Ja çakejt e Edi Ramës që erdhën. Op, e sekuestruan armën e krimit. Opa, armën e krimit. Tak, ikën. Shikoje. Op. Hajde, hajde, merre edhe këtë tjetrin. Nesër pastaj do dalin aty, ja, shikoj, erdhën edhe këta të tjerët. Opa, shikoj këta të tjerët. Shikoj këta, shikoj, shikoj. Op. Erdhën këta të tjerët, nesër në 21 janar do dalin edhe me lot krokodili. Do bëjnë sikur qajnë për katër njerëz që u vranë, që Edi Rama të vinte në pushtet dhe ndërkohë nuk lejon njerëzit të protestojnë. Ky është Edi Rama. Ja, këta janë dhe policët e Edi Ramës.